Ambasadori i Turqisë në Shqipëri, zoti Hidajet Bajraktar, në një intervist për Ora News ka folur për grushtin e shtetit në vendin e tij si dhe për ngjarjet që e pasuan tentativën për të rrëzuar qeverinë. Përfaqësuesi diplomatik i Ankaras në Tiranë, e cili soi përpjekjen e 15 korrikut, një skenar të organizuar dhe mbështetur nga kleriku Fethullah Gülen. Devletimizin içine silahlı kuvvetlerimizde ve sızmış olan terroristët pjestar të organizatës terroriste Fethullah, që kishin deportuar në brendësi të shtetit tonë dhe në forcat tona të armatosura, ndërmorën një lëvizje duke shfrytzuar për qëllimet e tyre të mbrapshta mundësitë shtetërore. Kjo lëvizje kishte plotësisht një karakter terrorist. Ambasadori turk në Tiranë tha se Ankaraja ka pritshmëri të mëdha për ekstradimin e Fethullah Gülen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, diplomati turk nuk pranoi të komentonte për lajmin mbi ekzistencën e një liste konfidenciale që ka mbërritur në Tiranë me emra që dyshohen si mbështetës të Gülen. Lidhur me këtë çështje nuk dëshiroj të bëj ndonjë koment pozitiv ose negativ. Është thelbësore që çështjet të tilla delikate të trajtohen në kuadrin e konfidencialitetit. Ndërsa për mundësinë e rikthimit të dënimit me vdekje, ambasadori Bajraktar foli me fjalët e presidentit Erdogan, kur tha se ky është një realitet që kërkohet nga populli turk. Dënimi me vdekje i puçistëve është një realitet që ka kërkuar populli ynë. Republika e Turqisë është një vend demokratik. Institucionet demokratike funksionojnë në mënyrë të shëndetshme. Natyrisht që është parlamenti ynë shprehje e vullnetit kombëtar, që edhe e heq dënimin me vdekje edhe sjell në parlament këtë kërkesë të popullit. Ambasadori Hidajet Bajraktar ka folur edhe për marrëdhëniet Rusi-Turqi, të cilat pësuan një krizë në nëntor të vitit të shkuar. Bajraktar nënvizoi se vizita e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan në Rusi gjatë muajit gusht ka për qëllim të normalizojë marrëdhëniet, si dhe të thelloj bashkëpunimin midis dy vendeve.